Ka 17 vjet që shërben si objekt të gjykatës paralele të Serbisë. Në këtë shtëpi në veri të Mitrovicës edhe këtë të martë u punua si rëndom. Në fakt, kjo gjykatë që është më e madhja sistemit të Beogradit në teritorin e Kosovës, po thuhet se i ka ditët e numruara të punës. Kjo pasi që presidentet e dy shteteve arsimthaqe Aleksandar Vučić javë më parë u dakordua në Bruxelles që më 17 tetor të nisë implementuari në veri ujdia për drejtësi arritur vite më parë, por që kur nuk u zbatua. Në këshillën gjyqësor të Kosovës thonë se po i bën përgatitjet maksimale që në ditën e 17 të tetorit të jetë gjithçka gati për nisjen në teren të shtrirës së drejtësisë kosovare në veriun me Telashe. Themelorja, divizioni i apelit, gjykata Dega në Leposavic dhe ajo në Zugu i Potok, ndërsa një pjesë e gjykatës themelore do të jetë vendosur në ish objektin e Jugobankës në jug të Mitrovicës. Ktu përfshihet edhe përgatitja e infrastrukturës nevojshme. Maliqi thot se KGK tani do bëj funksionalizim derisa në fazën e dytë do të vendoset dhe se si gjykatat në veri do t'ia bëjnë me lëndët që do i marrin nga sistemi serb. Pasi t'i marrim gjitha ato instruksionet, kalojmë në fazën e dytë, po nuk është urgjente tash për tash. Por në veri mendojnë krejt ndryshe. Dushan Radakovic, që mirët me shtrirën e sistemit të drejtësisë së Kosovës, në këtë pjesë thot se për funksionalizimin e plot të gjykatave kosovare si dhe prokurorisë, këndej pari mund të flitet vetëm në mars të 2018-s. Ndërtesat nuk janë të gatshme për punë, sidomos kjo e gjykatës në veri si dhe ajo e Jugobankës në jug të qytetit. Këtë rast askush nuk po merret me pranim dorëzimin e lëndëve nga sistemi serb. Aty ka rreth 200 apo 300 lëndë që presin vendim gjyqësor, po ka edhe dallime tjera me sistemeve. Pas kësaj, Radakovic thot se të dy palët ja kanë konfirmuar se shumë nga proceset gjyqësore që i ka tashmë në dorë sistemi serb do të bartë në atë kosovar. E vetë një gjyqtare serbe është krejt skeptike. Është e pamundur që sistemi integruar i gjyqësorit të jetë funksional qysh në fillimet e tij, kjo pasi që duhen kryer punë organizative në gjykatë dhe prokurori. Duhet që gjyqtarët dhe prokurorët bashkë me personelin që do të punojnë aty të kryejnë një përgatitje të caktuar për shkak se ka një dallim të madh mes ligjeve të Serbisë dhe Kosovës. Ndryshe kurdo që nis puna në mënyrë të rregullt sistemi i drejtësisë së Kosovës në veri të shtetit, tashmë personeli të paktën në numër është gati. Nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës kanë konfirmuar se këndej pari pritet që të angazhohen 48 gjyqtarë me një staf mbështetës prej 115 vetave. Kjo krahas nën prokurorëve serbe, nën shqiptarë, çfarë është edhe kryeprokurori.